Në Pallatin e Kongreseve është mbajtur finalja e Festivalit Kombëtar të Shkencës, një konkurs ku morën pjesë rreth 6000 nxënës nga 300 shkolla të Shqipërisë. I pranishëm në këtë event ishte edhe kryeministri Edi Rama, ndërsa tha se qeveria po punon për rritjen e financimeve për start-up-ët dhe për forcimin e ekosistemit të inovacionit në vend. Kryeministri i siguroi se institucionet shtetërore do t'i mbështesin vazhdimisht në zhvillimin e projekteve të reja dhe ideve inovative, me synim krijimin e një sistemi më të fortë për sipërmarrjen e re. Dhe di t'ju them që ne kemi bërë shumë për sa i përket teknologjisë, e kemi transformuar Shqipërinë nga një vend ku ishte pamundur të merrje një shërbim pa mbajtur radha të gjata, në një vend që u kthye në pararojë në rajon dhe u dallua në Europë mes vendeve që shfrytëzuan teknologjinë për të ofruar shërbime publike drejtpërdrejt nga celulari apo nga kompjuteri në shtëpi, pavarësisht pozicionit gjeografik, qoftë në vend, qoftë kudo në botë. Por, nga ana tjetër, jemi shumë të vetëdijshëm që nëse në sektorin publik kemi bërë hapa të mëdhenj përpara, në sektorin privat kemi shumë për të bërë akoma. Dhe për këtë arsye, së bashku me Ministren e Ekonomisë dhe Inovacionit, jemi duke punuar për të rritur në mënyrë të konsiderueshme financimet për start-upet dhe për të rritur mbështetjen për të gjithë ata që kanë një potencial dhe nesër mund të kthehen në krijues dhe themelues të start-upeve. Kështu që patjetër juve nuk do t'ju lëm pas dhe pavarësisht se si do të shkojë gara, ne do të jemi pranë jush, do të bashkëpunojmë me shkollat tuaja, do të bashkëpunojmë drejtpërdrejt me ju, duke krijuar një sistem të cilin do ta mbështesim dhe me financime në mënyrë që të gjitha këto projekte që janë në bërtham akoma të mund të zhvillohen më tutje dhe ndërkohë edhe ju vetë përmes zhvillimit të këtyre projekteve të hyni në këtë rrugë të pafundme të teknologjisë së re. Rama tha se Shqipëria ka nevojë për të rritur potencialet në teknologji, ndërsa shprehu besimin se të rinjtë janë gati të përqafojnë këtë risi.